Ço, di të bukur. Ja ku e ke. Se ke fjet në mes të dhomës. Po këtë do këtu. Më falë, po kapsja o plak, pse ne ke çuar po gjithë gjonat? Që të mesh më ka unë kapsja. Jo, gjota. Zotim. Po ti s'ke pa të bukur, e ke parë si mikin të çorapet të gëtë? Kur vrapoj? Ço dhera. Ço pi gjumit. Domethënë këta janë çorape që vetë hiqen. Precisht e 2 sekonda. Thuaj një çik për shembull. Angelo të dhoma dëshirave për shembull. Thuaj 2 sekonda. Ja, së bëtani, nuk e di së bëtani. Dhe do të shmetin pathos. Angelo, rregullon mikrofonin. Bravo. Angelo! Me më gjesi. Kjo duhet se zbën të qove. Qo. I ka ne nga unë se do arras turive. Provoj. Dojma? Bëne prova. Qo. Bëne prova. Qo. Bëne. Falë, po Gimbo, që bën Kjo është edhe balerit. Gimbo! Qumit, Qo. Gimbo! Në shëpket e tu? Kingji. Që se do ikim shkollë. Që. Diskok. Qo! Pse nuk të ndet kë? Po që është deluxe. Prandaj. Një Deluxe dërshti. është më i fort. Qo nga të rrit. Queen, ku e ke kurorën, Queen? Se është Queen? E kem qefë?